Sekretari Amerikan i shtetit Antony Blinken, që ishte në Kiev këtë javë, ka premtuar mbështetjen e palëkundur të SBA-s ndërsa Rusia ka intensifikuar sulmet në Ukrainë. Ai u bashkua një grupi muzikor vendas në skenën e një lokali të nëndeshëm në Kiev dhe luajti në kitar këngën Rockin' in the Free World, një himn rock i publikuar në vitin 1989, pak para rënjes së murit të Berlinit. Ushtarët tuaj, qytetarët tuaj, veçanërisht në Kharkiv, po vuajnë njëzakonisht shumë. Por të gjithë duhet ta dinë se Shtetet e Bashkuara janë me ju dhe pjesa më e madhe e botës është me ju. Ata po luftojnë jo vetëm për një Ukrainë të lirë, por për botën e lirë dhe bota e lirë është gjithashtu me ju, tha Blinken përpara se të luante këngën. Blinken ndoqi pjesën më të madhe të këngëve të grupit muzikor përpara se këngëtari kryesor ta prezantonte atë si një mik të madh të Ukrainës. Më pas ai u bashkua me ata në skenë për të luajtur refrenin e këngës Keep on Rockin' in the Free World. Kënga u interpretua për të parë kur Bashkimi Sovjetik po përfshihej nga protestat dhe më pas u shpërbë. Në atë kohë shumë vende përfshi Ukrainën fituan pavarësinë.